Përshëndetje, mirë se erdhët dhe sot në një gotë roze. Sa ambicioz duhet të jesh që të kesh mundësi të ndjekësh ëndrën tënde si grua në Shqipëri, sidomos kur ëndra jote konsiderohet si profesion i vështirë. Përgjigja është shumë, por jo vetëm kaq. Përveç ambicies që i duhet secilit që dëshiron të ndjekë ëndrën e tij, duhet edhe forcë për t'i bërë ballë para gjykimeve. Të tilla janë dhe gratë në gazetari, një fushë që më parë ka qenë shkelur vetëm nga burrat. Sot, gratë në media janë mjaftë të suksesshme dhe punojnë fort që të arrijnë aty ku ato kanë dëshiruar të jenë gjithnjë. Të parat. Ne do të ndjekim një material mbi përfshirjen e grave në gazetari dhe më pas do të rikthehemi në një gotë roze për ta diskutuar me të ftuarat tona. Ndërsa gazetaria u bë profesion, gratë u kufizuan nga zakonet, nga aksesi në profesionet e gazetarisë dhe u përballën me diskriminim të madh brenda profesionit. Në vitin 2017, me lëvizjen Me Too, edhe unë, në Shqip, një numër gazetarësh gratë të shquara dolën përpara për të raportuar nga çmimet seksuale në vendet e tyre të punës. Në vitin 2018, një organizatë globale mbështetëse e quajtur Koalicioni për Gratë në Gazetari u formua për të adresuar sfidat me të cilat përballen gratë gazetare në vende të ndryshme të botës. E sot, në të gjithë botën, gratë në gazetari kanë treguar një profesionalizëm të vërtet, duke rrëzuar kështu çdo sulm apo gjykim në ditët që jetojmë. Disa nga gratë që kanë bërë revolucion në botën e gazetarisë janë Diane Sawyer, Rachel Maddow, Barbara Walters, Oprah Winfrey e të tjerë. Megjithatë, duhet përmendur se në shtëpitë më të mëdha të mediave në botë, përqindja më e madhe e punonjësve gazetare janë gra. Sot në studio për të folur në lidhje me temën, kam tre gra shumë të suksesshme, të cilat së fundmi kam bërë një studim mbi sfidat dhe sukseset e grave në fushën e medias. Kam në studio Claudia Karabollin, gazetare, faleminderit, mirë se erdhe në një gotë roze, Gjoana Qollakun, e cila më ka respektuar, është veshur me roze. Faleminderit Gjoana. Faleminderit juve që jeni të pranishme sonte në një gotë roze. Klesiana Omeri, gazetare, të treja gazetare. Ne kemi respektuar unë dhe Claudia. Gjysma e panelit ka shkuar me problematikat e gazetarëve. U futët direkt në temë, nuk më la të marr frymë fare. Dallon që jeni gazetare. Atëherë do të filloj me Claudion. Claudia, ju keni publikuar konkluzionet e një studimi mbi situatën e gazetarëve shqiptar në peizazhin mediatik. Kush janë pjesë e këtij studimi dhe si keni kontaktuar ju? Po, atëherë, pjesë e studimit janë të gjitha hallkat që nga fillimi që përbëhet një gazetar, që do të thotë që nga studentët e gazetarisë, të cilët zgjedhin më pas të bëhen ose jo gazetar, dhe janë më pas të gjithë gazetarët profesionistë në treg dhe drejtuesit e medias. Patjetër, shumë të rëndësishëm për studimin, pasi nëse kanë pretendime gazetare, duhet ballafaqohen me atë që mendojnë edhe drejtuesit e tyre, sa të vërteta janë ato që pretendojnë. Prandaj në studim bëjmë pjesë 250 studentë gazetarisë nga Tirana, Elbasani dhe Shkodra, të fakulteteve private dhe shtetërore. Nga ana tjetër janë 190 gazetarë profesionistë në treg sot, në televizion, media online dhe radio. Nga ana tjetër janë edhe 31 drejtues medias të mediave në Shqipëri, të cilët po ashtu kanë dhën mendimin e tyre për sa i përket të gjithë pyetësorve. Ata janë kontaktuar personalisht, janë zhvilluar takime me studentët gazetarë dhe drejtuesit e medjave, po ashtu ka pasur edhe nga ata që janë kontaktuar online, pasi teknologjia na mundson edhe të zhvillojmë punën tonë nëpërmjet pyetësorve, nëpërmjet linjave online edhe mënyrave të tjera të komunikimit në WhatsApp apo edhe në rrjetet sociale. Claudia, ju keni raportuar dikur se flisni shumë shpejt? Gjithkohon kemi raportuar dhe raportojmë. Claudia merr frymë, jemi në një gotë roze. Nuk ka ndodhur asgjë jashtëzakonshme sot, ndonjë lajm i papritur që ne duhet ta japim në kohë rekord. Okej, le të ratojmë. Po Claudia. Claudia, është pjesë e këtij studimi diskriminimi që i bëhet figurës së gruas në punë për sa i përket gazetarisë? Ishte synimi jon kryesor edhe i organizatës, lajmëtarja. Marrim frymë për të parë. Për të parë nëse ka diskriminim, nëse ka problematika, nëse ka vajza të cilat ju cunojnë të drejtat në media, nëse ka të tjera të cilat kërkojnë të respektohet kontrata e punës, orët që punojnë shtesë, të marrin një dëm shpërblim.
pushimet e verës, që sigurisht vajzat, pse jo i kanë, bëjnë ato planet e tyre, edhe vajzat e reja, por edhe gazetarit që kanë vite në këtë fush. Nga ana tjetër, ka qenë shumë e rëndësishme për të parë, a ka një dallim mes vajzave dhe djemve në media? Ishte një nga synimet kryesore dhe studimi nuk mund të bëhej pa i pasur të dyja palët. Prandaj, në studim kanë qenë edhe vajzat gazetare, gratë po ashtu, djemt edhe burrat. Pra, Joana, qëllimi i studimit që ju keni kryer, është se si qëndron figura e gruas gazetare në këtë profesion, apo jo? Në fakt, qysh në fillim, kur ne e lancuam dhe këtë organizat, pra që hapëm, ishte për të që gratë dhe vajzat të fuqizoheshin kundrejt figurës së mashkullit për të marrë dhe post të drejtuese qoftë në media. Duke qenë se ne dimë tashmë që shumica redaksive, sidomos informative, kemi redaktor apo kryeredaktor meshkuj, pra burra, thënë më ndryshe. Dhe qëllimi i kësaj organizate pra ishte që të fuqizohen gratë dhe vajzat qoftë në postet drejtuese. Po ashtu për sa i përket edhe studimit, sikurse e tha edhe pak më përpara vet Claudia, pra pikërisht kishte të bënte për të nxjerrë dhe për të evidentuar cilat janë problemet për sa i përket në fushën e gazetarisë, duke i parë në një paralelizëm figurën femërore, pra gratë dhe vajzat kundrejt figurës mashkullore, pra që janë burrat dhe djemt në këtë fushë, pra për sa i përket fushës së gazetarisë. Në studimet tuaja ju keni analizuar tre dimensione të ndryshme. A mund të më flisni pak për to? Po, në fakt, duke ju referuar asaj që e përmendi pak më përpara dhe vetë Claudia, ne jemi nisur që nga studentët e gazetarisë, duke përfshirë si tek departamenti i gazetarisë pra në universitetet publike, po ashtu edhe shtetërore, duke marrë edhe në përrrethe, pra kemi qenë dhe kemi kryer intervista me studentët e gazetarisë si në qytetin e Elbasanit, të Shkodrës, po ashtu edhe të Tiranës, kemi përfshirë edhe universitetet publike dhe private. Ndërsa për sa i përket kategorisë tjetër që janë përfshirë në këtë studim, janë pikërisht edhe vetë gazetarët, pra duke i përfshirë kryesisht në studim pjesa më e madhe kanë ardhur nga televizionet, pra gazetarët, por po ashtu kemi pasur edhe gazetarë nga media online dhe edhe fushat e tjera, pra të gazetarisë. Dërsa për sa i përket dimensionit të tretë, janë padyshim edhe pronarët e mediave, pra për të pasur një balanc mes asaj çfarë vetë konstatojnë gazetarët, por po ashtu dhe studentët e gazetarisë, duke i vendosur në një paralelizëm kundrejt vetë pronarëve të medias. Dhe në fakt këtu duhet të thënë që kemi parë që kemi pasur shumë le të themi pikpyetje për sa i përket ose vetë pronarët e medjave kanë konstatuar disa problematika krahasuar me atë çfarë neve na kanë thënë vetë gazetarët. Për shembull, nisemi nga kontratat të cilët kanë firmosur, janë 89% e gazetarëve të cilët kanë firmosur një kontratë të rregullt. Kontrata e punës. Klesiana, sa përqind e gazetarëve në studimin e kryer kanë deklaruar se kanë një kontratë të rregullt pune? Ne kemi parë si një lajm të mirë gjithë këtë rezultat, plot 89% e gazetarëve kanë deklaruar se kanë një kontratë pune dhe kjo është një sinjal i mirë dhe diçka e mirë duke marrë konsiderat gjithë problematikën që vendyn jo vetëm në fushën e gazetarisë, por edhe në fushat e tjera ka pasur me çështjen e informalitetit. Por ka lindur një problematik tjetër. Cila? Zbatimi i kontratës. Sa zbatohet ajo? Sepse nëse ti e ke përcaktuar në kontratë që një gazetar duhet ketë si pushime verore ashtu edhe dimërore, në shumicën prej mediave ka rezultuar në bazë të përgjigjeve që kanë dhënë gazetarët, por edhe eksperiencës sonë, që marim një 15 ditësh në vit dhe duhet jemi të mjaftuar me atë. Me këtë pushim. Kjo ka të bëj edhe me angazhimin e gazetarëve qoftë për ta lexuar kontratën apo për t'u njohur edhe më shumë me gjithë rregullat apo edhe ato çfarë meritojnë. Dhe ky ka qenë edhe një prej synimeve tona në mënyrë që të gjithë gazetarët të jenë të vetëdijshëm për problematikat që ka tregu, por edhe të angazhohen edhe më shumë në mënyrë që të zgjidhin këto problematika, pas si edhe hapi jon i radhës është kanalizimi gjithë këtyre problematikave drejt një zgjidhje për gjithë. E cekëm pak problemin gjinor. A ka një hendek gjinor në pagën që merë një gazetare dhe në atë që merë një gazetar, burë? Po, ka një hendek. Edhe këtu? Edhe këtu ka një hendek dhe është 13% ka qënë hendeku dhe diferenca mes pagës burrave dhe vajzave ose grave. Në fakt, përsa i përket pagës, edhe në bazë të një liste, e cila u bë shumë e famshme një vit më parë, dhe na ka rezultuar që me shumë pak diferencë, por është... Që përndodhi me atë listën? Mund të më thuash pak si keni raportet me shokët, me shoqet? Shumë gjëra ka ndodhur që nga publikimi i listës. Kanë ndryshuar marrëdhëniet dhe ajo mënyra se si e shikoni vendin e punës të dikujt tjetër, të një kolegu, të një kolege? Ai problematika sa ka pasur dhe ka sjell, sepse është një dhënë personale në fund të fundit,
por duket se edhe gazetarët u bën më të vetëdijshëm qoftë për situatën në të cilën ndodhet media përsa i përket pagave, sepse duhet theksuar se në tregun mediatik në këtë tonin nuk ka një mekanizëm përsa i përket pagave apo mënyrës e përcaktimit të tyre, është një marveshje personale që bëhet mes gazetarit dhe pronarit. Është e vërtet, është i dil që bëhet, po. Dhe pak herë, dhe shpesh herë në fakt bën edhe që mos ketë shumë meritokraci në radhët e gazetarve, kështu që disa gjëra i ndryshojnë. Ndryshojnë. Edhe unë që dita në disa gjëra, por ja ku jemi për sëri, vazhdojmë punën të qetë me dilet tona. Me dilet tona. Claudia, ne folëm pak për ditët e pushimet. Si pas studimet, cilët përfitojnë më shumë, burat apo gratë dhe pse? Nuk ka pasur një ndarje, sepse në punën në redaksinë që kemi pyetur gazetarët, janë pyetur të dyja palët, por nuk kemi bërë një diferencim se kush ka bërë më tepër pushime, sepse nga raporti që dilte në fund, nuk kemi thelluar një pyetje të dytë, dilte që marrin 15 ditë, pra nuk respektoi as kodi i punës. Dhe nga ana tjetër problematik ishte edhe më tepër se sa pushimet e vitit, ishin orët shtesë që punojnë gazetarët. Ka punëdhënës që janë shprehur që thjesht marrja në punë që uni bëj një individ quhet një lloj trajnimi. Si mund të ma shpjegosh këtë? Por Rozi, keni të drejtë, por në fakt duhet ta shohim në një dimension tjetër të paktën thënë nga unë. Duke qenë se mediat mendojnë që të ofruarit një vend i punë ja shohin si trajnim, kjo specifikisht ndodh me studentët e gazetarisë. Të paktën duke qenë se unë sa afër më i kam lënë dhe bankat e shkollës, pra duke qenë se tani jam e re në këtë fushë, edhe kudo që unë kam shkuar dhe kam trokitur në një port, në një media për të më ofruar një vend pune, e para që më kanë pyetur është ku ke punuar më përpara dhe çfarë eksperienca shpune ke ti. Dërsa në momenti që ti i thua që unë jam e gatshme të punoj dhe pa pagë, jam e gatshme thjesht të mësoj, do të thënë, kjo është ai momenti që vetë media mendon që po të bën ndërthën në thojza për faktin që unë po të ofroj mundësinë të vish, të mësojsh dhe nga ana tjetër pastaj e lej në këtë shpenë duke parë dhe duke vijuar se si do ecësh. A janë gratë në gazetari të ekspozuara ndaj sulmeve dhe kërcënimeve? Këtu flas për gratë që bëjnë gazetari investigative. Edhe janë shtuar shumë. Unë personalisht e kam bërë vetë. Kemi patur një emision investigative, kam bërë 5 vite. Por ju pyes pak ju, unë e di pak a shumë. Ne kemi pasur një cikël intervistash të cilat i ka zhvilluar Joana, ku gazetare të cilat kanë pasur edhe një eksperiencë të konsiderueshme në media, teksa ka rrëfyer eksperiencën e tyre, vështirësitë e sfidat, kanë treguar që po kanë pasur edhe kërcënime gjatë punës së tyre. Në fakt kjo nuk është vetëm për vajzat edhe gratë, pavarësisht se bëhet paksa më e ndjeshme kur e themi specifikisht për vajzat, por që në përgjithësi edhe gazetarët e tjerë janë hasur me problematika të tilla që mund të vinë si formë presioni, qoftë nga pushteti apo edhe forma të tjera, të cilat ne tashmë i dimë. Në fakt këtu doja të shtoja Po, duke qenë se e preku pak më përpara vetë Klesi që unë i kam kryer këtë intervista me gazetarët dhe njëra, do të thonë, ndër intervistat që kam kryer më ka bërë përshtypje mënyra se tha në rrjetet e saj sociale kishte bërë një kritik kundrejt intervistuesit që kishte marrë në ambientin e punës, edhe nga vetë e prori ju ishte thënë në mënyrë të tërthorë që shiko këtë postim duhet ta heqësh sepse nuk do të shpesh që e prorët është një skenari i drejtë me atë çfarë ti ke marrë. Pra në këtë mënyrë sa të dikuar janë gazetarët nga e prorët. Le ta flasim pak këtë. E kemi pjesë të studimit. Po, e kemi pjesë të studimit, por çfarë është vënë re në fakt sidomos tek të rinjt dhe studentët ata të cilët janë zgjedhin të vijojnë këtë fushë është edhe autocensura. Është diskutuar si një problematik shumë e madhe, duke qenë se vetë mund t'i shohin apo mund t'i dëgjojnë gjitha problematikat që ka sektori i medias dhe rjet natyrshëm edhe autocensura. Gjithsesi duhet theksuar se nga ana e studentëve ka pasur një lloj skepticizmi për fushën e gazetarisë, ndonse e studiojnë atë duket se në vitet që pasojnë, pavarësisht se vinë me një pasion të madh për t'u bërë si emrat më të njohur botror. Po, kanë ato imazhet e tyre në kokë, duket se më vonë fillojnë edhe zbehen edhe për shkak të gjithë problematikave që mund të ketë sektori ynë, por edhe për faktin se nuk e njohin edhe shumë mirë. Kjo për shkak se u mungojnë edhe trajnimet, sidomos atyre që janë universiteteve në përrethe, pasi Tirana është pak më ndryshe, kemi parë një angazhim më të madh të pedagogëve për t'i njohur me televizionet, me punën në media gjithçka tjetër. Ndërkohë gratë në gazetari, në media janë më të shumta se burrat. Pavarësisht kësaj, të gjitha ulumtimet tregojnë se gratë
janë të nënpërfaqësuara në pozita udhëhese. A është e vërtet kjo? Është e vërtet, rezulton edhe nga studimi që ne kemi bërë, edhe pse ne edhe në rrethin tonë që njohim gazetarë, e dim që kryesisht redaksitë e informacionit dhe ju vetëm, kryesisht drejtorët e informacionit, janë djem dhe burra. Nuk kemi gjetur një arsye nga studimi, por kemi bërë një raport, ky është hapi i parë, për të parë që shumica e posteve drejtuese janë nga djemt edhe nga burrat. Po nga ana tjetër, kemi dashur të kuptojmë nga bisedat me gazetarët dhe me kolegët se çfarë ndodh. Po ka një lloj diskriminimi të vajzave, kur edhe vet ka pasur raste që një redaksi drejtohet nga një vajzë apo grua, punën më të vështirë dhe përgjegjësi më të madhe ja ka dhënë një djalë apo burri për të qenë ai më i forti për ta realizuar apo për të pasur ndoshta atë forcën për ta çuar deri në fund. Për shembull, një investigim për të drejtuar live-in për një protestë të dhunshme apo edhe të tjera çështje ku historia ka treguar që djemët kanë qenë ata që kanë qëndruar më fort për sa i përket situatave të vështira, por nga ana tjetër kemi parë vitet e fundit që janë edhe gazetarët vajza ato që duan të jenë në frontin e parë dhe ky është një lajm shumë i mirë. Sigurisht që është shumë i mirë. Për të shtuar diçka nga ajo çfarë tha Claudia, është edhe fakti mënyra se si e konceptojnë edhe rolin e burrit në shoqëri, në familje dhe rrjedhimisht reflektohet edhe në profesion më pas. Lidhet shumë edhe me shoqërinë tonë. Do më thuash pak për sfidat me të cilat ju jeni përballur në fillimet tuaja në gazetari. Cilat kanë qenë ato sfida? Në fakt, Rozi, unë e thash pak më përpara, duke qenë se 4 vite tashmë po bëjnë në treg për sa i përket fushës së gazetarisë. Një ndër sfidat që unë do doja ta ndaja është pikërisht edhe kontakti për të kontaktuar qoftë një drejtues mediash apo një redaktor, kryeredaktor, mënyra për t'i kontaktuar dhe për t'i kërkuar qoftë dhe një praktik. Pasi unë kam vurë re po të shohësh në çfarë do lloj media, si online, po ashtu edhe media tradicionale, pra televizionet, besoj se në çdo televizion do jetë CV-ja ime. Pasi si studente, mënyra e parë që ti mendon që ti afrohesh tregut dhe të vazhdosh, të paktën ta nisësh, është që duke dërguar një CV pranë rrjeteve sociale, por të paktën besoj se edhe ju ndani të njëjtën mendim si puna ime, pasi gazetarët lëvizin apo mënyra kur i ofrohet një vend pune shkojnë me shumë shoqëri, me anë të kolegëve, me anë të njëjë. Dhe kur ti je student, normalisht që drita mbetet, po provoj, po çoj një CV, ndoshta një ditë do më vinë një mesazh mbrapa. Redaktorët japin kreditet gazetarëve se punën më të madhe e bëjnë gazetarët. Ne ja ku jemi, e dim se sa lodhen gazetarët për të bërë një emision si politik, si kulturor. Ka ndryshuar pak vitet e fundit, duket se gazetarët e terrenit po promovohen edhe më shumë. Ne për shembull, vim përveç se Claudia ka edhe një emision, po unë po për 6 vitesh jam angazhuar në terren dhe nëse më përpara gazetarët e terrenit vetëm për kronikat, për ato lajmet, një rrjedh standarde të punës së tyre, duket se ka ndryshuar vitet e fundit edhe me promovimin e tyre. Jo aq sa duhet. Si është terreni sot? Të duhet ta pranojmë. Nëse e përballim me shumë vite përpara. Është shumë i vështirë. Është shumë i vështirë sepse të punosh me institucionet shqiptare të cilat kanë një mani të madhe për ta ruajtur informacionin, qoftë edhe agjendën e ditës së kryeministrit në po marr rastin tim, meqense unë mbuloj edhe këtë institucion, është shumë e vështirë. Por që mundohemi që t'ja dalim nga pak. Po duhet ndalemi pak, se përmendëm redaktorët e duat flas pak për to, sepse janë një hallk në media, janë gra gazetare të cilat në një moment caktuar të jetës vendosin për disa arsye të qëndrojnë në redaksi dhe mos të bëjnë më jetën e terrenit, për shkak edhe të krimit të një familje apo do të dalë vetë familja pak më vonë. Po e kaloj këtë pjesë dhe janë në fakt shpesh herë gjenden në presion pune, sepse kanë një shef, një kryeredaktor që kërkon në kohë edicionin informativ. Ky presion nuk është i njëjtë për gazetarin në terren, sepse vërtet mund të raportoj live, por nuk i duhet të ketë 15 kronika gati me të gjitha titujt, me të gjitha materialet gati, me sinkronet e prerat, montuara dhe gjithçka tjetër. Dhe nga raporti që ne kemi bërë janë gratë redaktore, të cilat kanë atë presionin më të madh dhe ato që shpesh herë vendosin të largohen fare nga tregu i medias. Kam një pyetje për të treja, kush do të më përgjigjet, e kemi derë në hapur. Unë doja të pyesja, cila është detyra e feminizmit në këtë profesion, të krijoj lider të epokës së re, apo pagat barabarta? Janë të dyja, mund të përgjigjem, sepse janë të dyja bashkë. Pagat e barabarta nuk janë një çështje që pengojnë një vajzë apo një grua të punojë mirë dhe të bëjë mirë profesionin e saj. Sepse në momentet caktuara, siç e përmendi Joana pak më parë, gazetarët vajza kryesisht pranojnë të punojnë edhe pa pagë. Pse? Për të arritur atë qëllimin e madh të tyre, të futen në treg, të kenë një profesion dhe në të ardhmen ndoshta të drejtojnë edhe redaksi.
Nga ana tjetër ka një stepje përgjatë viteve, sepse përballem me vështirësi në media të ndryshme, ne dim edhe ne të treja nga eksperjenca jonë që në shumë media mund të punosh edhe pa pagë, edhe pse punën e ke bër. Kanë probleme financiare, kanë vonesa të pagave, pjesa e deklaruar është një tjetër çështje. Në momentin që një vajzë apo grua gazetare me lejen e lindjes nuk përfiton as nga leja e lindjes, e kanë ndarë edhe gazetarët që ne kemi diskutuar, për shkak se nuk bëhen gjërat ashtu siç duhet ligjërisht. Prandaj janë të dyja bashkë, edhe duan të bëhen drejtuese, edhe duan të bëhen, nuk është vetëm kjo, mund të jenë lider edhe në grupin e terrenit. Për shembull, Klesiana përpiqet sa më shumë të jetë para për ta marrë lajmin nga kolegët e saj në terren. Joana po ashtu tek sektori i saj përpiqet të jetë para mes kolegëve të saj të gjithë televizioneve. Pra, është një luftë e përditshme, e përhershme, që shpesh herë harron edhe shpërblimin që merr për të bërë lider në atë sektor që ia dhe për të ndriçuar. Nuk kam një shprehje që them, jo gjithmonë është e rëndësishme të jesh e para, por është më mirë se të jesh e dyta. Po. Edhe më mirë se sa të jesh vetëm pjesëmarrës. Në fakt më shumë se sa për barazi, do duhet që njerëzit dhe jo vetëm vajzat të luftojnë për të drejta. Dhe fakti që ne jemi fokusuar më së shumti te vajzat dhe gratë, nuk është se lidhet vetëm me çështjen apo me feminizmin. Në fakt lidhet me problematika të cilat ne i kemi evidentuar dhe i ndjejmë edhe si vajza, pasi edhe lajmtarja kështu ka nisur nga gjitha diskutimet që ne kishim, por nuk i thonim dot me zë të lartë dhe që vendosëm që se jo, duke shkohemi. Duke qenë që jemi në minutat e fundit të kësaj pjese të parë në një gotë roze, unë do doja t'ju pyesja, nuk e di statusin tuaj, jeni të martuara me fëmijë, si ja dilni? Të them sot se sa shumë gjëra do më thënë që kemi bërë, kam nisur me një ftesë në një emision jazzit të televizionit ku unë punoj, më pas kam ndjekur të gjithë aktivitetin e kryeministrit, janë bërë të gjitha materialet gati, më pas kam zituar, kam ardhur këtu, kam bërë grimin, jam në emision dhe mund të shkoj sërish në punë. Claudia, sa po ke lindur, sa po e bërë mama? Sa po jam bërë mama? Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Në fakt, nuk e prisja që do ta vazhdoja jetën time edhe median, por ja që vajzat që duan arrin të mbajnë edhe një fëmijë të vogël, edhe të punojnë në profesion, edhe të vinë në një emision të krehura dhe të duken pak. Dhe duken edhe shkëlqeni, dukeni shumë bukur. Xhana, për gjithë vajzat që duan ndjekin profesionin tuaj, janë të reja, çfarë ti japim këshill? Ndërsa unë ndryshe nga Klesi dhe nga Klaudia, do thoja që unë mendoj se jam akoma shumë ullot për të arritë akoma më shumë. Ju vjeni beqare? Po. Qëndro dhe pak se mirja. Qëndro dhe pak. Ndaj po them që unë mendoj për t'ju përgjigjur të pyetjes tuaj, mendoj që nuk ka asgjë që mund të të pengoj nëse ti ke motivim, nëse ti pasion, nëse ke pasionin e para, por duhet punë shumë, sepse një shprehje thotë që po punove do shpërblesh një ditë. Pra unë mendoj që ajo gjithçka duhet lënë në dorë të fatit dhe çfarë ti shkruar, por nëse vërtet ti dëshiron dhe e ke pasion diçka, çfarë do lloj sfide do të dalë përpara, do emposhtesh dhe do vazhdosh. Mendoj. Nuk ka të bëj fati, them, këtë profesion është momenti kur një profesionist takon mundsinë. Kështu që ju e keni kapur mundsinë, shfrytëzojnë deri në fund. Faleminderit që ishit sot me mua në një votë roze, mas bukurua studio. Ju pres me krah hapur, me der hapur sa herë të keni dëshirë të veshur me rozë. Të dëmra teleshikues, do të shkëputemi për pak publicitet, do të kthehemi në pjesë të dytë në një gotë roze. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë në një gotë roze dhe jam në studio me dy vajza, po vajza gra, po unë preferoj të quaj vajza. Ato janë ndër instrumentistet më cool që kemi në Shqipëri dhe më të veçanta. Njihen për performancat e tyre plot energji dhe ritëm. Do t'i quaja njërën vulkan dhe tjetrën uragan, por ka një zemër shumë të bukur, si shdin t'jem vetëm ato. Sot kam në studio Albana Lekën, mirëser dhe Albana, dhe Ines me një mbiemër të vështirë, shumë të bukur, me misharaj. Bravo, e ke thënë perfekt. Që mos ta bëja gabim. Mirëser dhe të, ma kemi të gjetur studio. Kënaqësi që jemi në studion tonë të dashur. Faleminderit shumë. Albana është shumë serioze sot, nuk e di. Po duhet karikohem një çik. Ku e ke gotën e rozes? Gotën e rozes, po si ti pish përpara se të shkosh. Po normal. Ço e kanë pijen, e kanë më serioze. Jo, kam më shër. Jo, jo, nuk e ke më shër, ë? Ju shoh për herë bashk. Saqë unë, kur ju shoh në rrjetet sociale, nuk mund ta paramendoj njërën pa tjetrën. Si nuk hapni një shef mu, imagjinon vetëm, imagjinon që është Inesi. Normal, sigurisht më rrava. Ishë të dyave bashk. Dhe unë që ditem si të dyja bëni jetë të ndara pastaj, sepse 24 orë bashk me njëra tjetërën,
apo si janë 24 orë bashkë. Dëgjoj, diku është e veçantë, na duket se kur ikim në shtëpi, kur jemi në ëndër. Kur ndahemi, fillon një ëndër që është ëndër familjare. Kemi 25, 26 duket. 26. Po që nuk e shumë e madhe në moshë, Albana? Po lërë. Lërë tani, mos në nëzirë sekretet tani. Se ti pret për një intervjuë serioze. Po jo me, po ne njemi që 6 vjeqë. A, pra, ndaj keni 26 vjeqë. 26, 32. Që nuk e vogë në moshë. 32, pra. Sa? 32 vjeqë. 32 vjeqë. Po, pra, jemi që në shkollë bashkë. Po. 20 vjetorin kur e ke? Ka pra ko dhe 8 vjeqë. Albana, si lindi misia juaj? Apo rëshkita në lice? Jo, jo, jo. Se po mendoj shumë. Se tani po e këtën pak më serioze. Inesi është më e vogël se mua. Mosh, nuk i themi sa vite, s'ka rëndësi. 28, po e di. 28, po. 28, po. Edhe, këshu, du më thënë, nga lartë një ishim, sepse instrumentiste, sidomos, du më thënë, edhe instrumenta ato në një jemi, në fakt në përgjësi. Po, një fërme, ba, një fërme. Paka shumë, edhe gosë që binte në sy, unë gosë që bisha në sy, do më thënë, edhe normal. Së duke shpare ti. Edhe një jam nga afer me Inesin, ka qenë kur Inesin do konkuronte në Akademinë e Arteve. Për u poqa, do më thënë. Për vjoll. Dhe unë isha... Për vjoll? Për vjoll, për vjoll. Inesi lua, vazhdojnë... Ta shpjegojmë pak për të reshikuesin. Vjolla është ajo instrumenti që është pak më i madhë. Si pak më i madhë, dhe me tingull pak më të trash. Vjolla damore, sepse tingullën e ka një perlë, do më thënë, është tingullon akoma më bukur se violina, në tingullim. Dhe unë isha në jurinë e konkursit, dhe Inesi konkuron para meje, dhe kishe shumë emocione, këto më të i thotë vetë qikë më vonë. Për me ti them të ashion, po dridhësha, do më thënë, nuk ka nevoj, ku pasha i banën, për nda ngella, nuk isha më rak nga pedagogët. Nuk e dipë se... Po pëse i kishe këtë? Po nga që ishte vonë për palesë. Është vonë për palestër, bën panikë? Jo, po... E mbaj më si tani me paliceta rozë. Paliceta shkurtra mi. Me paliceta të shkurtra rozë. Në juri, unë paliceta. Në juri, dhe unë gela, thështë... Sepse ishte një thirje nga pedagogët që Albana duhet vishë tani urgjen, do më thënë se nga duhet ishtë në panel të ekranë. Thirje nga palestër, direkt, po. Edhe unë si qisha me paliceta të shkurtra, dhe pra ne thënë qështë neti frikë dhe emocione nga mua. Jo, sepse dhja pedagogë, së të dhja ty, dhe kur pashtë ty, ngella. Nese, ishte, aty ishte, do më thënë, njoja nga avrë, do më thënë që une dëgjova, Inesi sigurisht doli shumë mirë, e fitoj konkursin, edhe pasaj këto komunikimet këshu nga larkë, për shëndetit e... Po, nga kanë gjitur që më fillim, nga kanë gjitur. Kishim një kimi, kishim një kimi, ndosha tipat, natyrat, edhe më vonë pasaj u lidhëm në shëqëri më të afërt, kur ne performonin në një institucion, në një televizion. E bani mund të Ines daljen tuaj të parë bashk? Ne në fakt, për erë të parë, kemi performuar si kuartet tëftuara në Marie Kraja. Po, ka qënë të një vajzë me violinqelë, të një tjetër? Po, ka qënë një vajzë, tjetër kemi qënë kuartet. Dhe për erë të parë kemi luajtur si një kuartet modern, jo klasik, komplet, do me thëmë, kemi luajtur aty. Pas taj vazhdoj, na hyri në qef kjo gjë, po thamë, pëse jo? E, fillu ma vash-a-vash, u bëm 4, u bëm 3, një dilëm 2. Tani keni mbetur 2 ilat pas këto kuartetet, edhe vendosët që do... Në duo. Po si e vendosët kështu? Menagjohet më... Kushe kërkesën e para? Tani po kuptojmë, jo, s'kishte kërkesë. Thjesht ashtu erë në rethanat, njëra u largua, tjetra ngellisht të zanë me vajzën tjetër. Do me thënë, erdi vetë gradualisht kjo... Nuk e kemi bët dalin e rozin. Askujt si kemi bët dalin. Jo, jo, në regull, po... Absolutisht, se jo sa mos dukemi keshë në ekran edhe... Jo, jo, absolutisht, unë e di shoqërinë që keni patur ju, sa vajza, edhe keni qënë dhe të... Unë kur i shikoja, më pushon të syrit e kjo se dukeshit shumë bukur. Dhe sidomos kur luanit ishit mrekullisht bukur. 6 vite të pandara me njëra tjetërëm. Êshtë e vështirë ti biesh violinës dhe të kërcesh, se unë mendoj që duke qënë dhe unë dikur një flautiste, unë me thënë të drejtën nuk kërceja do të... Të kërceje duke në flautë? Ma e më të vështirë, duhet a kjetë se përshme frymë. Ja, sigurisht ne kemi më të vështirë se përshme frymë, po, me frymë, po, edhe me violin, mendoj që është, si nisi kjo gjëja? Albana e ka nisë për para me, me thënë drejtën, se ka përmuar dhe në klabë, edhe ka që në eksperiencë e bërë, ndërkoj që unë e gjeta gati, Albana. Do më thënë, të rrugtimin, unë e kam njësur vetëm të rrugtimin e performantës. Albana, matuajnë që kësi fillove të kërcesh duke i rëmë violinës? Fillove njërë nga qefi? Po, nga qefi, më zotur, po unë pëngjova, si do mos a hengë, unë
un hidhem ku do që t'jem dhe në rrug, do më thënë... Dhe pastaj? Po jo, do më thënë, kur u futa në këtë klabin që performoni, zë nuk po japim e, ma pak rëndësika, sigurisht ndjesia, temperamenti, alegria, e çdo gjë, bashkë, do më thënë, e bënin këtë pjesën që unë, edhe kur luaja, të, unë edhe në teatr që luaj, në teatr të opera, e kam grintën që quhet, do më thënë, jam, nuk jam thjesht një... Violiniste që përkushtohet vegjës. Por e kam grintën, do të thonë ndjek një forte, një piano, një crescendo ose ti. Me gjithë trupin, domethënë atë që bëjmë ndjejmë me gjithë trupin. Nuk e ndjejmë vetëm te gishtat. Nuk është e sforcuar, është pjesë e brendshme jotja. Domethënë nuk është sforcim që unë do ta bëj tani se duhet të kërcej. Jo, është e brendshme, të vjen natyrshëm. Po ti Enes? Është e njëjta gjë, nuk edhe mua m'vjen natyrshëm fare, unë nuk di të luaj dhe ulur, nuk di të mos lëviz. Më të ka ardhë natyrshëm dhe pastaj ju bashkuat. Po sigurisht që kjo gjë na bashkoi, se nuk mund të performonim ne të dyja, kur njëra mund të ishte kurse tjetra ishte stoike dhe tjetra të viste. Çdo gjë. Po kemi përveç muzikës. E di çfarë nuk kuptoj unë, si ja bëni me koreografit ju? Ku s'bëjmë koreografi si ta vi? Nuk keni koreografi. Jo, po edhe aty kuptojmë me sy. Do bëjmë nga do ikim. Me sy, ëh? Se Inesi ka dhe vllajin, ka patur vllajin balerin. Po, po. Ke marr pak? Unë kam marr, në fakt kemi marr nga babi, se babi ka qenë valltar. Valltar, po. Kështu që ka shkuar kështu ajo me breza, shpresojmë që ndonjë nga fëmijët tanë të vazhdojë. Të vazhdoj. Unë sigurisht para është genetike, është një gjë e lindur. Unë kam kërcyer që e vogël. Pastaj më dhanë dhe instrumentin dhe vazhdova kërcyer me gjithë instrumentin. Po nuk e bën dot kushdo, nuk e bën dot kushdo. Po repertorin si e zgjidhni në vendet ku ju ftojnë? Pasi ju jeni pjesë e shumë gëzimeve familjare, jeni numri surprizi mbrëmjes. Si e zgjidhni repertorin? Repertori është pothuajse i njëjtë. Do me thënë, nuk është se bëjmë një zgjedhje të ndajmë disa pjesë, se duke qenë violina është pak, nuk ka shumë hapësirë për të bërë çdo lloj muzike. Është vetë instrumenti që të kufizon, se ti më kupton në këtë pjesë. E di. Kështu që ne kemi zgjedhur disa pjesë, sigurisht ritmike. Nuk bëjmë balada apo këngë që... Shqiptare? Apo po, dhe shqiptare dhe tuaja dhe Balkan, do me thënë kemi bërë një mix gjërash që kolazhe që me ato... Jo, performanca jo, mendoj që ne jemi, e the shumë bukur shpar që ne jemi qërshi ambitor, do me thënë surpriza, do me thënë ato minutar që luajmë. Dhe ndryshon, mendoj nga bendet apo nga këngtarët që kur shkojnë të performojnë diku, qoftë dasëm, qoftë event, apo qoftë ditëlindje gëzime familjare, mendoj që i përshtaten klientit apo zotris apo zonjës që ka eventin nga zona që janë, do më thëmë, po repertori jonë është më i kufizuar, sepse dhe minutat janë më të pakta. Nëse ato mbajnë 3-4 orë muzikë, që i përshtaten edhe zonës nga se vjen qifti apo pjestarët apo dhëndri dhe nusja, kurse ne jemi, do më thënë kjo, muzika që bëjmë ne, repertori është i këndshëm që futet këtë të gjitha trevat, këtë të gjitha zonat, do më thënë, nuk di unë, e kuptojnë të gjithë. Kush është i dasëm që ju kam betur në mëndje, që e keni shijuar shumë? Ta që ti e kënë drejtin të legve? E kënë drejtin të legve? Jo, një që e keni shijuar artistikisht. Albana zakonisht e shijuar shumë. Dhe legve dhe këtë jetë. Albana e shijuar kur ka të hudhme. Kur ka të hudhme, valaj. Aty të noqe. Aty nuk e di që mund të ishë një gjë tjetër, do më të. Po që kemi qenë në dasma të organizuara shumë bukur, po emocioni që është të për aq minuta sa ne hymë, ti nuk e ko, dhe më thënë, të marrësh, të shofësh detaj, apo të shijosh. Ti thjesht futesh, jep maksimumin që tjerë do të japim për 4 orë, muzikantët e tjerë, ti duhet ta japësh për ato 15 minutë në vrap, në shpejtësi, në të bërë muzikën ashtu siç duhet, kështu që është qartë. Ines, ka ndonjë rrymë të cilën nuk e luani dot me violin? Nuk besoj që ka në rrymë që nuk luhet, përveç se rryma orientale e Mirfield, që ne i themi me çerekshe. Ajo është impostim tjetër instrumentit, duhet ta akordosh ndryshe instrumentin. Dhe me thënë, unë për vete, kjo dhe mund, në një ditë edhe mund të adigjojmë duke e lujtë, po unë nuk të entoj fare. Më duke një gjë e lindur, ose do një shkollë tjetër komplet, dhe me thënë. Nga shkolla që kam bëru, mendoj që është rryma me vështirë. Me që jemi të shkolla, sa ka ndikuar shkolla, dhe sa ka ndikuar përvoja në artin tuaj? Ndikuar të që bëjmë. Pa tjetër, e para njerë shkolla ndikon njerë nga nga profesionale, që ti e shumë e zonja profesionalisht. Ta gjonglerosh instrumentin.
përvoja eksperienca pasaj në çdo drejtim, jo në këto që bëjmë, po edhe aty ku punojmë, sigurisht eksperienca është shumë e rëndësishme, domethënë që është shumë e rëndësishme. Unë këtë mendim kam. Por këtë gjë që bëjmë ne me mungesë modestie e them që nuk mund ta bëj dot kushdo. Ashtu ë? Ku jeni frymzuar se keni patur një frymzim për ndjekur një bond, ka qenë kuartet e tillë që të dilin ndryshe performanca tuaja. Ka qenë kuarteti Bond, është një kuartet i fashion. Sa do ta thoja? Si vajzat e grupit Bond. Po. Ato kanë qenë ajo e para që kemi, shumë e parë që kemi marrë, kështu që drejt asaj rruge ato janë ndarë tashmë. Ne vazhdojmë. Ju vazhdoni prapë, po pse s'merrni gjysmën e grupit Bond? Po, pra që janë edhe çik më të reja se ne, kupton? Ta, s'ka të bëjë. Nuk ka të bëjë, janë më të reja po. Albana tha pak më parë, para se të futeshim në emision, tha Robi plaket kur do vetë. Po, kështu që... Është një nga këngët tuaja të preferuar, a? Po, këse luaj, më, kjo e këndon, sigurisht, po... Ajo është... E këndon, Albana? Albana në makinë ka vetëm popullore, me... Ke frikë se mos të them këndoj e këtu? Po jo, me edhe këndoj, se kam problem. Po, s'kam dhe i... Hajde, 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 Robi plaket kur e don vet. Çfarë bën në palestër gjithë ditën? Jo gjithë ditën, çdo ditë. Çdo ditë. Po çdo ditë bie gjithë ditën. Si e menaxhon kohën Albana? Se ti e martuar me fëmijë? Po, patjetër e martuar me familje, me fëmijë, por jam shumë e llogaritur në agjendën time ditore. Me thënë drejtën, i kam gjëra të ndara. Do të thonë këtë orë do bëj këtë, do shkoj këtu, do gatuaj, do merrem me fëmijët etj etj. Por jam e dashuruar tashmë me palestrën. Nuk e le dot. Ashtu ë? Absolutisht. Qoftë një orë. Qoftë një orë do shkoj edhe para shfaqjes, edhe para një performance, domethënë vërtet e kam. E nisë një ditë bukur rastësisht, ë? Rastësisht, rastësisht. Tash më që po vjen mosha. Po, dhe nuk dua të plakem kur do mosha, po dua të plakem kur dua vet. Kur vet? Thash, po shkoj, po filloj fitness. Edhe ja kështu rastësisht, po që vërtet më pëlqen shumë. Edhe na ke motivuar se të shojmë në për video, themi, ore. Aha, pra fillo. Do t'a filloj, do t'a filloj. Ina, si e menaxhon kohën? Unë menaxhoj shumë mirë, se unë jam me shumë, shumë kohë se Albana. Unë edhe kur kam punë, e le. Bëj gjërat në shtëpi, po. Po me familje si ja bën? Ja pra jam në shtëpi. Unë jam e kundërt ta kësaj. Unë rri në shtëpi, mund të rri dhe 4 ditë rresh pa dal nga pragu derës, pos pa ta punë. Nuk dal për kafe kot, dal pi kafe, nuk dal dot. Jam vetëm në shtëpi, jam super familjare. Është plakë e dëshpëruar. Super familjare. Jo, jo, pse dëshpëruar jam? Jam një shtëpiake e lumtur. Shtëpiake. Deri sa të parë emisioni do ju bëj të zgjeni unë gjë. Do të thotë Tiroza, nuk. Kjo më thot çfarë bën në shtëpi? Ka punë në shtëpi, se shtëpia po ta kërkosh ka. Në teatr do dal. Do dalësh, a? Është pamundur. Do dal do pi kafe. Shiko, ke një marrëdhënie shumë të mirë me ngjyrat. Çfarë është kjo marrëdhënia jote me këto ngjyra që ti kombinon aq bukur? Un kur hap Instagramin tën, e di që do të shoh një grua plot me ngjyra. Më pëlqen shumë ngjyra, të vishem me ngjyra gjatë gjithë jetës time pothuajse, paktën kur kam kuptuar domethënë se e vogël s'mbaj mend gjë, po nuk shoh në garderobën time ka ngjyrat, çfarë janë ngjyrat që ekzistojnë? Janë në garderobën time. Që i ke përdorur këto ngjyra edhe në kokë ndonjëherë, domethënë shpeshherë. Ka, kur ka arritë më veshje dhe mua me ngjyrë. Me të verdh sot, i nesi, që nuk para vishet me gjyra. Që unë përdoj vetëm bardhë dhe grinë. Kurse unë të zezën grinë edhe kafe nuk i kam. Nuk i kam fare. Tani, Ines, bashkëshortët. Po. Përgjithsisht, gratë hynë në shtëpi para bashkëshortëve. Po. Ju hynë i gjithë më pas. Mas. Po i gjenë gjumë, këtë? I gjenë në gjumë, ha? Gjumë, normal. Në orën 3 mëngjesit. Zdori roj atë. Si ja bëni për të shtuar? Për të shtuar, shtohemi me program. Po ka dhe vaktet të tjera dita, o Rozi, s'ka vetëm darkë. Pasaj, së shetën që vetëm darkë. Ka dhe mëgjes, ka dhe drekë. Pa tjetër, po ja. Sa ju më bështesin bashkë? Ka, ko, për të gjitha, na më bështesin shumë. Me thëmë drejten, nuk e diasëm, më basa i kemi të dy që kanë bërë shkollë muzike dhe na kuptojnë. A, të dy me shkollë? Po, klarinetist. Klarinetist. Tek banda ushtrisë është, po. Kështu që jemi
muzikant, muzikant, merrem i vesh kështu në ajër, më japim tonalitetin edhe. Ja, të timin e një, kështu që. E jo, merrni lek kështu kur shkoni në për dasma familjare? Jo, më shkën falas më. Për hobi. Po normal. Për çfarë? Për hobi. Për pasion. Pasion. Albana, ju i keni të gjithë videot e sfilatave tuaja? Patjetër. Mundi të transmetojmë në një gotë rëzë? Patjetër, me kënaqësi. Unë do të kisha shumë dëshirë të nderuar teleshikues të ndjekim një insert të shkurtër me disa nga sfilatat e Albanës dhe Inesit dhe kthehemi më njëherë në një gotë rëzë. Filat brillante dhe nga ato që shihen vetëm një herë në një dasëm me veshje të ndryshme tradicionale të Elbasanit dhe të Tiranës. Një Elbasanlie dhe një Tironse. Burrin e ke Tironës? Tironës. Nga Fieri. Nga Fieri. Pas kanë gjithë të treva, gjithë të treva. Fëmijët, më flisni pak për fëmijët, kanë trashëguar ndonjë pasion tuaj? Ato të mitjo njërë. Ato të tjo. Jo. I në sa fëmi? Dy. Një djallë, një vajzë. Një djallë dhe një vajzë. Albana? As ato të mija tjo, po që meren, veshën e kanë të muzikës, meren me balet, këndojnë shumë bukur, kërcejnë shumë bukur në për festa në gëzime, po jo se unë ja kam ushqyër apo të rashgojnë instrumentin pak të më thënë të violinës. Qëfar do të ndodhë, tani, do bënin ndoj një klip të ri? Keni diçka në i projekt të ri? Për momentin po presim sezonin e ri veror. Sezonin e di, verorin jeni plot. Që nuk në lë të bëjmë dot asgjë tjetër, se ne nuk mund të mos jemi prezent në gëzimet familjare. Pa tjetër, që të keni klipet e dasmave, nuk na duan këto klipet e tjera, Rozje. Në Albana ka pas në inunse që është për gjelose? Në inunse që është për gjelose? Edhe mund të ketë pasur, se Albana gjithmonë nga smonë dhëndrat. Albana, opsi nga smonë? Si e ke halin? Apo do të bakëshishet nga të dëndri? Po dëndri nuk ka lek në gjepa të dite. Në atë moment që unë kam një performant solo, shkojnë gjithmonë dhe dëndri. Gjithmonë, komë të shkojnë ke dëndri, nuk më shkojnë ke nusja. Që ke këtë marrë, ke patur që para se të martosh, apo pas martese? Jo, pas martese. Jo, po nga që nuk se kja me fustan të gogjat madhë, më thëmë varet nga trohëm në për fustan, a kurse dëndri me kostum, je me okej, do më thëmë mendoj, kjo është arsyja. Një pyetje, keni përdorë ndo njërë violina dhe njëra tjetërës, i bini do të? Jo, problemi është që unë vazhdoj të bje violës, kurse kjo luan violin. A, ti vazhdoj me violën, po, unë jam me violën, jo. Po, ti bje violinës nëse ke të shirë? Po, të kem të shirë, po, nuk duat të hy fare, nuk duat të androj fare atë instrument. Klipi Feeling, të cilin mos gaboj e keni nxjerë për para 2 vitesh. Po, është kompozuar nga Ervis Qaushi, dhe në mos gaboj e keni realizuar në kohë karantina, apo e kam gabim? Jo, me jo, ka qënë më shpejt ka qënë Feeling atërë. Si u realizua kjo klip? Klipi u realizua me forcatorë. E bët vetë? Sigurisht bashkundime dhe me djemë të bandës që ne luanim, me Ervisin në krye, si me thamë, që është edhe drejtu si bandës, edhe këshu u realizua në për disa dhëndet të... Të sektori rinja, kemë për pa aty është një mrekulli, sektori rinja, e di ku është? Po, e di ku është.
Aty është një perë. Ishte vërtet shumë e bukur ai momenti i klipit. Unë me Zopo Pres ju shoh në një klip të ri, sepse e di që fantazinë keni, nuk e mungon. Po kush i shikon klipet tona me Roz? Kush do t'i shohë? Nuk është e vërtet kjo jo, që thua. Jo, e kam ta them seriozisht, tash se sa herë për këtë temë unë do të them, tash do shofësh një nesër me nerva. Tani do të një ide shumë të bukur. Në momentin që performoni muzikën e klipit, aty ku dhëndri dhe nusja shfaqin ndonjëherë në përlede videot e tyre, ju mund t'i keni prezent në për performancat që bëni klipet tuaja. Po, nuk ka shansë. Kështu që mendojeni këtë, nuk ka shansë të ndodhi kjo gjë, sepse është dita e dikujt tjetër. Po, absolutisht, po ju po i jepni një dhuratë dikujt. Dhe unë mendoj që e keni të nevojshme ta bëni këtë për gjithë publikun që ju ndjek, që ju do, sepse e di sa shumë dashuri jepni, edhe ju falenderoj të dyjave për gjithë video që na jepni në rrjetet sociale, për gjithë muzikën e mirë që na keni dhuruar, jo vetëm në për festa, por ju keni qenë prezent në për këngë të këngëtarëve shumë të mirë, keni shoqëruar live këngëtar shumë të mirë, dhe kjo është për t'u vlerësuar. Është e vërtet shumë, s'te hiq asnjë pikë asnjë presje. Problemi është që nëse prodhon diçka për ta nxjerrë në YouTube, ta garantoj me 100% që nuk ka view, apo like, apo... Përfundimisht në Shqipëri muzika e mirë nuk pëlqehet. Shiko, kjo është e vërtet, sepse disa thonë muzika shikohet, nuk digjohet. Ti e ke par feeling, është një klip artistik me çdo gjë. Që të ta ndjekim në fund të emisionit. Nga ana fotografike, nga ana muzikore, nga çdo gjë. Dhe nuk ka aq shumë klikime sa mund të ketë një klip që bëhet të bulevard i ri në majtë makinës, e kupton veti të rinë, s'ku kupton gjatë. I kon komerçare. Dhe me një muzikë me tre nota, ose me tre akorde, kupton, ndërko që... Unë do t'a preferoja, ndonjëherë nëse bëj ndonjëherë dasëm, klipi juaj do jetë në ledin e... O, ti martohu, po ne do bëjmë klip e në kasë vetëm për ty. Po, ime ti martohu ta një shpe që ta nëzirë, shta një dë më thëmë vitë. Kjo bëj dhe qik publicitet. Shtyre, të jenë në ko. Ja gëzuar. Problemi është se kemi arë muslim që uke kur të marim kote. Ha? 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 Kemi arë për vizim. Ke arë me qokë? E, bro. Se lek do me edhe sot? Se thejmi këtu. Okej. Do të ngrijemi këtu sepse unë dua për para se të ambyllë dhe ne do të ambyllë me klipin tuaj feeling. Okej. Por unë do doja që të ambyllë me atës filatën tuaj ikonike. Pa tjetër. Pa tjetër. Dhe me zyë është në një këtu. Ja këtu. Po. Ja gëzuar, goca. Gëzuar. Faleminderit që më respektuat. U veshët me ngjyra për të mi dhënë ngjyra studios. Ines, faleminderit që e veshur me portokalli. Sigurisht. Ja, po heqë dhe plokët nga fytyra. Ju uroj suksese. Uroj që shpirti i bukur i juaj mos pushoj asnjëherë së faluri dashuri për gjithë njerëzit që ju preferojnë. Dhe ne nuk do ndalojmë asnjëherë. Ja gëzuar me një gotë rose. Atëherë jemi gati për sfilatën e radhës. Me të majtën, Albana? Atër, një, dy, tre. Kalofshi bukur, ju kemi zemra! Lëmë qëmë